Për përzgjedhjen e kandidatit për anëtar të Këshillit Lartë Prokurorisë nga trupa e pedagogëve të fakulteteve drejtësisë shkollës magjistraturës. Siç edhe jemi ndjeni, mbas mbledhjes së dytë të nënkomisionit për shortin e dytë, dje ka qenë seanca plenare, kandidati përzgjedhur nga shorti i dytë nuk ka marrë shumicën e kërkuar për të zgjedhur si anëtar në Këshillin Lartë Prokurorisë, kështu që sot do të vijojmë me procedurën për sërritjen e procesit për përzgjedhjen e anëtarit të Këshillit Lartë të Prokurorisë. Tani, ne si rregull diskutimin kemi kryer, kështu që po vijojmë me procesin me hapat siç kemi vepruar edhe herët e tjera. Janë 5 kandidat, një në listën e të skualifikuarve dhe 4 kandidat në listën e të kualifikuarve. Atëherë do të vijojmë me votimin nëse jemi dakord që nga lista e kandidatëve të skualifikuar, zoti Max Qoku të kaloj në listën e kandidatëve të kualifikuar. Kush është dakord? Nuk miratohet sepse duhen 4 vota, të cilat 2. Pra morën 2 vota, duhen 4, nuk miratohet. Atëherë lista nga e cila do të përzgjidhen kandidatët përbohet nga 4. Profesor zonja Arta Mandron, Shkolla Magjistraturës, zoti Kreshnik Muftari, Universiteti i Tiranës, zoti Florian Bianco, Universiteti Luigi Gurakuqi dhe zonja Juliana Bylykbashi, Universiteti i Tiranës. Atëherë do të procedojmë duke i hedhur në votim. Kush është dakord që zonja Arta Mandron të zgjidhet anëtare e Këshillit Lartë të Prokurorisë? 2 vota, duan 4, nuk kalon. Kush është dakord që zoti Kreshnik Muftari të zgjidhet anëtare e Këshillit Lartë të Prokurorisë? 1 vot, nuk kalon. Zoti Florian Bianco, kush është dakord që zgjidhet anëtari i Këshillit Lartë të Prokurorisë? 1 vot, nuk kalon. Zonja Juliana Bylykbashi, kush është dakord që zgjidhet anëtari i Këshillit Lartë të Prokurorisë? 2 vota, nuk kalon, duan 4. Atëherë, duke qenë se ne nuk fatkeqësisht nuk arritëm dot të zgjedhim me votim, do të kalojmë në procesin e shortit. Sekretaria, jemi gati për procesin e shortit? Do të bëjmë një të procedurë, tregohet e emri kandidatit në kamera, nxirën goglat jashtë, zonja Juliana Bylykbashi. Paloset, fleta, futet në gogël, gogla në glokë. Bëjmë një të veprim për tre kandidatet e tjerë, zonja Arta Mandro, tregohen nga kamera. Zoti Florian Bianco. Dhe zoti Kreshnik Myftari. Kush nga kolegët dëshiron ta tërheqë? Po zoti Bardhi. Zonja Arta Mandro. Atëherë zonja Arta Mandro zgjidhet nga procesi i shortit si anëtare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë nga radhët e fakulteteve të drejtësisë dhe shkollës së magjistraturës dhe kjo kandidaturë do t'i kaloj për votim kuvendit në seancë plenare. Edhe nëse nuk arrihet shumica e kërkuar nga ligji këtë herë, zonja Arta Mandro automatikisht do të emrohet anëtare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Koleg, shumë faleminderit. Ne kemi përmbyllur vëmendarinë e nënkomisionit. Unë ju falenderoj për gjithë angazhimin dhe për kushtimin. Faleminderit.